Të nderuar shikues, përshëndetje. Takohemi si zakonisht bashkë për çdo ditë të hënë dhe të ete në emisionin Fol Shqip. Ky emision jepet nga televizioni Skampa i Elbasanit. Por unë duhet të rikujtoj për gjitha të pjesë, ndoshta të pak, që nuk mund ta ketë ndjekur emisionin tonë. Ky emision është emision direkt, por mund ta shikoni shumë lehtë dhe shumë pasër tek portali Elbasani News, i cili fatmirësisht ndihet dhe shikohet në çdo vend ku ju jeni, qoftë emigrant, qoftë si pushues jashtë Shqipërisë. Emisioni mund ta ndiqni direkt edhe në faqen tonë të Facebookut. Ky emision, për gjithë ata që nuk kanë mundësi sonte ta ndjekin, jepet nesër i ritransmetuar në orën 16. Në portalin Elbasani News, ky emision regjistrohet dhe mbetet aty. Ju mund ta klikoni dhe ta gjeni sa herë dëshironi ta shikoni. Kemi folur në emisionet e mëparshme për tema të ndryshme, qoftë ato me sens politik, për temat sociale, për kulturën, për arsimin në Elbasan, për problemet të ndryshme që shqetësojnë komunitetin. Sonte do të ndalemi tek një problem tjetër, që lidhet me punësimin, por ne nuk do të flasim direkt me punësimin. Do flasim për atë gjenerat rinore që i përgjigjet tregut të punës me aftësimin e tyre profesional. Fatmirësisht, Elbasani ka një traditë të mirë në drejtim të përgatitjes së kuadrave profesionale. Shumë vite përpara, në qytetin e Elbasanit, ishin dhe tashmë janë ngritur shkollat e mesme profesionale që përgatisin kuadro me arsim të mesëm, por shumë të ngritur nga ana profesionale për të gjithë profesionet që ka nevojë tregu i punës sot. Pikërisht për këtë problem, ne kemi ftuar në studion e televizionit Skampa Drejtorin e Drejtorisë Rajonale të Formimit Profesional Publik në Elbasan, zotit Indrit Abdiaj. Zotit Indrit, mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Ju nuk keni shumë kohë që jeni emëruar drejtor i qendrës së aftësimit profesional në Elbasan. Duhet ju bëjmë dije që kjo qendër është një nga të 10-tat që ka Shqipëria, por më madhja dhe më rëndësishmja për vetë faktin e traditës që ka Elbasani në arsimimin e gjeneratave rinore me profesionet të ndryshme në industri dhe në artizan. Përpara se ne të nisim bisedën tonë, ku me mua si zakonisht është profesori nderuar i Universitetit të Elbasanit, zoti Drejtor Qiftja, mirë se vini Drejtor, pedagog në dekën e gazetarisë dhe njëkohësisht gazetar shumë aktiv prej shumë vitesh. Do dinim me tepër për shikuesin e Elbasanit dhe me gjërë kush jeni ju. Po, unë jam Indrit Abdiaj, siç e thatë dhe ju. Normal vi nga familje normale, që dhe me prindër të përkushtuar dhe me integritet, cilët e thënë kjo është merite e tyre dhe jo jona që kanë nderë fëmijët të përkushtuar dhe të... Pra në një familje thjeshtë elbasanase, që do në punën? E do punën dhe kanë dhe traditën të mrekullueshëm nga kjo, dhe për këtë janë falenderues atyre. Unë jam i martuar me 2 fëmijë, jam i arsimuar në fillim në Bullgari në degën e historisë, dhe më vonë dhe këtu në Shqipëri bërë në ekonomia dhe e drejta një aftësim tjetër. Gjithashtu kam qenë dhe pjesë që e projekte për formimin e të rinjve, ku pjesa kryesore ishte media dhe informacioni dhe komunikimi, dhe këtu vura re ajo që është nevoja që kam të rinjtë e para për aftësim për formim, por e dyta dhe për t'i dhënë atyre një perspektivë, por kryesore është dhe për një këshillim për karrierën e tyre, se të gjithë e kanë të nevojshme një këshillim dhe sidomos të rinj në këtë dinamik të ekonomisë dhe të shoqërisë, të zhvillimit të shoqërisë, një këshillim i mirë është shumë i nevojshëm për këta të rinj. Më vonë kam qenë dhe aktivist në disa projekte, jam hartues dhe menaxhues projektes për sa i përket shoqërisë civile. Në tani për nevojën që shfaqi dhe çështja e radikalizmit dhe ekstremizmit, jam ekspert dhe trajnues në disa projekte aty, por një tjetër ndjeshmëri ime, sidomos për Elbasanin, ka qenë dhe çështja e mjedisit,
ku kemi pasur disa aktivitete dhe nisma në kuadër të shoqërisë civile aktivizmi me të rinjt, dhe pastaj në ndërmarrjen time po themi politike dhe si antar i Këshillit Bashkiak dhe më tej si kryetari i Komisionit të Kontrollit Mjedisit në Këshillin Bashkiak, mendoj se kam dhënë një kontribut të caktuar, modest, në përmirësimin e kësaj situate, dhe këtu kam gjetur dhe sidomos kohët e fundit tani që po flitet shumë, ka gjetur një bashkëpunim shumë të mirë nga të gjithë, dhe më vjen mirë që rastisa pikërisht në këtë kohë të këtij mobilizimi ndaj kësaj çështje shumë të ndjeshme të qytetit tonë të Niger. Mua më vjen mirë që ju jeni një aktivist shumë planësh, njëri i përgatitur, me arsim të lartë dhe me goxha përvojë për inganimin e rinisë, jo vetëm atë muslimane, por mbar rinisë i qytetit tonë, në drejtim të kuadrit ku mund të punoj. Sonte ne ju kemi ftuar, siç e thashë në fillim të emisionit, si drejtor i qendrës rajonale për arsimin profesional. Lutem, ç'është kjo qendër? Qendra e formimit profesional ka ajo ka 23 vjet që është formuar si fillim, si ishte si në kuadër të gjuhëve të huaja dhe të kompjuterit, por më vonë ajo në vitin 2002 mori një zhvillim, një hop, kur ka dhe tani selinë e saj, ku është qendra atë pati dhe një investim të caktuar nga qeveria atëhershme, dhe u përqendrua përveç formimit të bazë në gjuhë të huaja dhe pikërisht ajo që ishte më nevojshme pikërisht për zanatet dhe profesionet shumë të nevojshme që paraqiten si për vendin tonë ashtu edhe për qytetin tonë që është në zhvillim e sipër. Kjo qendër është tashmë ka një mbi 31 kurset të cilët vazhdojnë, ku mund të përmendim kryesoret që ka më shumë peshë është ai ndërtimtarisë dhe pastaj ato të elektrikut dhe hidraulikut, por gjithashtu sipas kërkesave dhe që ka zona jonë, një peshë kryesore zë dhe rrobaqepësia, ku ato mund të ndihmojnë si për vetë punësim, po ashtu dhe në punësim në fasonerit që janë këtu. Unë kam 3 muaj që jam aty, qendra funksionon mirë, ka një frekuencë të mirë nga ana e kursantëve. Tani me bashkëpunim nga zyra e punës kemi edhe më shumë, dhe kjo thjesht na detyron ose na vën në përgjegjësinë që ti përgjigjemi kësaj nevoje, ti përgjigjemi nevojat të këtyre të rinjve, por edhe të rriturve, sepse kjo qendër është dhe për aftësimin e të rriturve ose riaftësimin e tyre. Dhe për këtë neve duhet jemi të gatshëm të ofrojmë këto mundësi formimi dhe qendra jonë i formon këto që janë tradicionale dhe në të ardhmen të tjera. Unë ju falenderoj për ekspozen që i bët qendrës së formimit personal në Elbasan, do të doja nga profesori. Unë ju falenderoj një herë që dhe nuk ju falenderoj për kortezi që jam i ftuar në këtë emision. Erdha edhe si gazetar, por edhe sepse më intrigon dhe më preokupon çështjet që kanë bënë me arsimin profesional. Besoj është me interes për teleshikuesit të dim që arsimi profesional në Shqipëri ka një histori goxha të gjatë. Mjafton që vetëm në Elbasan të përmendim mënyrën se si organizatat e bizneseve në periudhën e pavarësisë, por edhe në periudhën përpara luftës së parë botërore, përgatitnin njerëzit, specialistët e ri në mënyrë shumë të strukturuar. Këto organizata biznesesh quheshin esnafe dhe jo vetëm që i përgatisnin të rit duke i mbajtur afër nëpërmjet atij sistemi që quhet sot në botë quhet apprenticeship, dhe një sistem i cili ka funksionuar dhe vazhdon të funksionojë në tërë perëndimin ose nëpërmjet sistemit të internshipit, natyrisht në atë kohë me fjalë të tjera, por dhe merrni përsipër që këto të ri që kishin interes për profesione të caktuara, profesione të asaj kohe, ti subvenciononin komuniteti me bursa, me ndihma për t'i çuar në shtetet ku shkolla ofronte këto elemente. Zyrtarisht në Shqipëri njihet si datë e fillimit të arsimit profesional, njihet vitet 920 kur kemi hapjen e shkollës teknike të Vlorës, hapjen e shkollës teknike të Kavajës me të famshmin Hari Fulsin dhe hapjen e shkollës teknike në Tiranë.
fakti që në një moment ka një mesazh nëse e shikon historinë në retrospektiv. Mesazhi është që në momentin kur Shqipëria ishte duke bërë shtetin e saj të vetëm dhe të pavarur, në momentin kur Shqipëria po trashëgonte probleme që vinin nga tranzicioni i luftës parë botërore, nga shkëputja, nga pavarësia, në momentin që vendosën të bëjnë shtet me konsolidën të huajve, vendosën që t'i mësojnë shqiptarëve të arsimohen në profesionet e tyre. Kjo lloj fushate, kjo lloj fryme e sjell kryesisht nga pedagog amerikan dhe specialist gjerman dhe në Vlorë nga specialist italian, ishte një frymë që solli zhvillim. Solli një zhvillim të paparë sepse presupozoi që personi që ishte fermer, ai fermeri të dinte t'i shërbente punës duke ju gëzuar punës. Por dhe personat e tjerë të cilët donin të hynin në tregun e punës, të mund të përballeshin me zhvillimet e atij kapitalizmit të vogël dhe që ishte i nevojshëm. Pra, kishte një vetëdije dhe kishte një filozofi se çfarë duhet t'i mësojmë shqiptarëve. Dhe çfarë duhet t'i mësojmë shqiptarëve, së pari duhet t'i mësojmë shqiptarëve sipas mendësisë asaj kohe, siç e formulonin, se si të bëjmë punët e veta mirë, si të menaxhojmë bizneset e veta mirë. Kemi kjo periudhe që ne jemi mësuar ta quajmë periudha e pavarësisë apo periudha e mbretit Zog, është një periudhë që ne duhet ta marrim si model për ta parë si model zhvillimi dhe mund të funksionojë në retrospektiv si model zhvillimi i jashtëzakonshëm dhe për ditët e sotshme kur ne vazhdojmë të tranzicionin ton të gjatë dhe këtë paqartësinë ton se çdo të bëjnë të rit me jetën. Pa diskutim, arsimi profesional e pati zhvillimin e vet në periudhën 45-90, në periudhën që njihet periudha e monizmit, por ishte një zhvillim profesional i cili ndryshe nga periudha e parë, nuk ishte me zgjedhje, nuk ishte me frymën e zhvillimit të vendit, por ishte një zhvillim, një arsim profesional ku duheshin gjetur specialist për të shërbyer kësaj industrie në zhvillim, kësaj Shqipërie në zhvillim. Sot, në bazë viteve 90, jemi në një situatë krejtësisht tjetër. Pa diskutim, ne kemi shkolla profesionale dhe unë jam duke parë në tablet goxha shkolla profesionale të mira me mbështetjen e Gjermanisë, të Austrisë, të Zvicrës gjatë këtyre 90 vjetëve. Por ne kemi disa probleme të mëdha në këtë element. Ne së pari kemi problemin shumë të madh tipik shqiptar, dhe këtu desha t'i referohem pastaj t'ja jap fjalën drejtorit, problemin e the attitude të qëndrimit që shqiptarët kohët e fundit kanë filluar ta kenë ndaj arsimit profesional. Ku e kam fjalën? Është e vështirë për një familje e cila e mbushur, si ne shqiptarët jemi të mbushur me idenë që djali im, vajza ime duhet të jetë patjetër juriste dhe pasi të jetë juriste të jetë drejtoresh. Dhe ne kemi vështirë të mendojmë që shikojmë po përgatis një hidraulik i cili do jetë specialist, por tek e fundi dhe pronari i këtij hidrauliku do të jetë një njerëz që u bë pronar po si djali im, kështu pa shkollë, pa gjëra, atëherë si mund të përgatis për këtë kapitalistin e ri djalin tim, sepse themi që profesionet të përgatisin për industrinë. Profesionet të përgatisin për jetën e biznesit. Por, duke qenë se biznesi tek ne është akoma në fazat e para. Okej, ka një zhvillim ekonomik pa diskutim, por mënyra se si sillen me punonjësit është në fazat e para, është vështirë që të bindesh njerëzit dhe të krijesh një kulturë që, shiko, ti mund të jesh një elektricist shumë i mirë dhe është okej që ti të shërbesh një industrie ku të ketë pronar dikë tjetër, sepse ti këtu bëhesh i domosdoshëm. Këtë lloj qasje ne duhet ta propagandojmë akoma më shumë. Pra të propagandojmë qasjen që në fakt ka të bëjë me një tipar historik të shqiptarëve, shqiptarët në histori, siç e thotë Sami Frashëri, kanë një pasion të brendshëm për të qenë individualist, ndërsa qasja për të mësuar profesione, për të qenë ekspert, për në një farë mënyrë për t'i dalë zot vetes në këtë ekonomi tregu, kërkon një qasje që në finale do të jetë bashkëpunuese. Do të pranoj hidrauliku që të ketë dhe shef dhe duhet dhe prindi ta përgatisë fëmijën që do të jetë pjesë e një ekipi me pror dhe me shef dhe këtu mendoj që do të jetë një qasje tjetër jo zhvilluese. Ky sy, kjo e parë me një nënçmim i shkollave profesionale filloi qysh në periudhat kam përshtypje ka filluar qysh në vitet 70 deri në vitet 90. Kishim shkolla profesionale, por nuk kishim dëshirë të njerëzve për të shkuar në shkolla profesionale, sepse mbizotronte egoizmi që tek e fundit të jetoje po pa bërë punë të lodhshme, të jetoje po pa bërë punën e të shërbyerit të njerëzve. Ishte edhe mentaliteti, eksakt. Për shkollën profesionale. Ky mentalitet unë ndjej që vazhdon dhe sot e kësaj dite,
le themi nuk e ndjej normale që në shkolla profesionale apo në kurset që organizon drejtoria e drejtorit që kemi ftuar këtu në studio, shkojnë njerëz që në një farë mënyrë i thon vetes në thonjza s'jam për shkollë. Ky mentalitet duhet thyer, sepse kurset profesionale janë kurse ku bëhet shkencë, ku mësohet zanat, ku ka të gjithë elementet e shkencës dhe ku është ardhmja e zhvillimit të ekonomisë së vendit. Ky është sfida e parë, pra sfida që kjo rini si do ta përballojë këtë lloj kapitalizmi, duke pranuar që të mos jetë, siç duam në shqiptarët, komandante, po të ketë një pozicion shumë privilegjuar, duke qenë në pozicionin e vet dhe duke shërbyer një skemë më të madhe të shoqërisë. Do të kemi në të ardhmen një zhvillim të arsimit profesional nëse do të kemi një interes më të madh nga njerëzit dhe nëse njerëzit do e kuptojnë që jo të gjithë mund të bëhemi pronar, jo të gjithë mund të bëhemi jurist, profesor, doktor shkencash, por do të kemi një të ardhme dhe kur ekonomia shqiptare, këto pronarët e ri shqiptarë, qoftë nga pronarët e qofteve dhe të kompanive të gjenerikëve dhe servisëve të makinave dhe pronarët e mëdhenj të kuptojnë që të sillen me këto specialistë vet, dhe ky është një problem shumë i madh drejtor, të sillen njerëzisht, të respektojnë si specialist. Sfida më e madhe është kthimi për respektin e profesioneve. Nëse ne kthejmë respektin profesioneve, atëherë ju do të keni një fluks absolutisht shumë të madh të studentëve që do t'ju ndjekin qoftë në projektin që ju keni për të bashkuar shkollat profesionale bashkë me qendrën e trajnimeve, por qoftë edhe te trajnimet. Një sfidë tjetër e jashtëzakonshme është, le t'i bëjmë pyetjen vetes, pse deri tani shkollat profesionale nuk janë dhe shkollat dhe kurset profesionale dhe qendrat e formimit profesional nuk janë akoma në përputhshmëri me çfarë kërkon industria dhe tregu i punës. Këtu mund të gjinë shumë arsye. Dhe arsye që janë jashtë këtij emisioni. Por një nga elementet që mund të kuptojmë është të shikojmë një herë përvojën e atyre emigrantëve që vinë këtu të specializuar. Dhe t'i bëjmë pyetjen vetes, si u specializu ai pastiçeri, si u specializu ai hidrauliku, ai salvatori. Ata u specializuan duke bërë shkolla atje dhe duke qenë apprentice të atyre mjeshtrave të mëdhenj atje dhe ju deshën vite. Kjo propagandë, kjo ide duhet përhapur. Për të bërë një profesionist i mirë duhen vite. Së dyti, arsimi profesional sot përballet me një sfidë goxha të madhe dhe këtë nuk e mendoj për Shqipërinë, por e mendoj për Hollandën, e mendoj për Danimarkën, për vendet ku unë vetë kam pas rastin të shkoj në këto cilësi. Dhe sfida e madhe është pajisja me bazë materiale. Është e pamundshme për një logjik shtetërore, nëse këtë punë e bën shteti, që ndërkohë që një kompani e famshme si Siemens është duke përgatitur pajisje të tjera, ne të përgatisim pajisje sa më të avancuar, ne të përgatisim një staf që të punojë për Siemens, kur ne nuk kemi laboratoret, sepse rinovimi i laboratoreve, puna për laboratoret është një kosto jashtëzakonisht e madhe. Unë nuk e kam parë në dokumentat qeveritare se sa është kostoja e rikthimit të qendrave profesionale në qendra të vërteta që të përgjigjen biznesit, por jam i bindur që është një kosto shumë e madhe. Mjafton të bëhet një sondazh se çfarë laboratori ka për elektricist në qendrën profesionale të Basanit dhe ta marrim të elektricistit dhe të shkojë të punojë tek OSHE-ja dhe të shikojë të tjera pajisje atje, atëherë ai do të ndjejë që shikoj se këto pajisje nuk kanë qenë adekuate. Së dyti, ne kemi nevojë që të stimulojmë njerëzit, specialistët, të cilët mos janë vetëm specialistë, mos janë vetëm inxhinier, por të vinë të japin mësim në këto qendra profesionale. Ky stimulim duhet të jetë i domosdoshëm, me paga më të larta, me kushte pune më të larta, sepse qendrat e formimit profesional duhet të funksionojnë me një staf ekspertësh të motivuar dhe jo siç ndodh rëndom, ti paguaj me një rrogë shtetërore, të letë të jetë një pensionist, për të cilët kam shumë respekt, pa diskutim, por që përballet me këto sfida të tjera. Pra kualifikimi i stafit mbetet një nga prioritetet më të mëdha të gjithë qendrave profesionale. Duke e përmbledhur, theksoj, kemi qëndrimin që attitudën, opinionin që individët kanë ndaj marrjes së një zanati, tek e fundit nuk e percepton dot shqiptari që do marrë një zanat për të shërbyer tjetrit. Nuk e percepton dot shqiptari që do bëhet hidraulik jo për të marrë para, por për të bërë banjon e atij pasanikut. Ky është një ndryshim që duhet ta bëjë tërë shoqëria, këtë ndryshim në opinion. Dhe së dyti, nëse kjo punë do t'i lihet shtetit, sepse ka disa skema për këtë punë, unë nuk mendoj që pavarësisht vëmendjes së jashtëzakonshme që ka qeveria shqiptare për ta bërë këtë punë, kjo nuk është punë që duhet ta bëjë qeveria shqiptare, por duhet ta bëjë edhe partneriteti me bizneset të mëdha, kryesisht ndërkombëtare. Pra, i gjithë kjo si elementi i dytë kërkon investime në laboratore.
Investimet në laboratore duhet të jenë të standardeve që i ka biznesi tani ose të përafërta, pavarësisht se është e pamundshme që të jenë gjithmonë të përafërta. Të mos, më falni për kollën, për është klima e tillë, të mos përfundojmë me shkolla profesionale siç kanë përfunduar disa makina policie që janë më të ngadalta se sa makinat që ato ndjekin. Dhe së treti, theksoj kualifikimin e stafit. Në këtë pikë më duhet t'i uroj drejtorit shumë suksese, sepse ai dhe stafi i tij janë duke përballuar këto sfida, pavarësisht se mos i kenë formuluar siç i formulojmë ne të profesionit të gazetarit. Do doja që ta pyesja drejtori, sa është numri i njerëzve që ju keni të regjistruar tani? Deri tani, sipas asaj kemi 1020 të regjistruar nga janari deri në maj. Nga këto aktualisht që frekuentojnë kurset janë 400 kursant. Dhe këto kursant, siç e tham, janë ato kurset më të kurset bazike. Padyshim ne duhet të përgjigjemi sikur se traditës që ka Treva Elbasanit, po ashtu dhe kërkesave ose investitorëve që vinë këtu dhe bizneseve të reja. Për ato sa ju thatë jam plotësisht dakord dhe unë do të referohem një studimi të UNDP-s, ku jo vetëm shteti jon ose qeveritë më përparshme nuk kanë investuar sa duhet në trajnimin ose në aftësinë profesionale, por kjo krim, ajo edukat, siç thashë, ky zakon ka qenë dhe për bizneset vetë, ku ato nuk investojnë në trajnimin e stafit tyre. Dhe pikërisht këtu fillon ajo që nuk është edhe ai, si ta thuash, të stimulimi dhe i karrierës i punonjësve të tyre, sepse aftësimi, trajnimi i tyre normalisht që dhe rrjedhimisht me logjik kërkon dhe një pagë më të lartë dhe ato ta ndjejnë veten në atë me nivele ose ashtu siç duhet. Dhe kjo gjë i ka privuar, le të themi, dhe punëmarrësit që ta shohin këtë ambicie për të aftësuar. Ajo është një edukat e përgjithshme që ne kemi, por mund ta justifikojmë me këtë periudhën e tranzitore që ka shoqëria jonë, por ne duhet të këshillojmë njerëz dhe në vetpunësim. Sepse nëse ne kemi të vështirë të marrim punë ose të punojmë vetpunësimi ose artizanat është shumë i domosdoshëm dhe vetpunësimi jep mundësi njerëzve, po dhe familjeve të tyre të angazhohen në këto biznese familjare dhe të aftësohen pastaj më tej, siç kemi dhe traditat, siç thatë ju, botërore, po them që ka rroba qepës 100 vjet ose 200 vjet me këto tradita dhe neve duhet t'i kemi këto. Shumë nga traditat janë ndarë, dinamika e ka kushtëzuar këtë, burimet njerëzore fatkeqësisht vendi jon po mungojnë këto burime, por neve ka disa nisma të qeverisë, siç është nisma për mjekët, duhet të ketë dhe nisma për inxhinierët dhe për gjitha me radhë. Por komunikimi, le themi punëmarrësit ose bizneset ankohen sot që nuk kanë njohuri, nuk kanë aftësi, nuk kanë përvojë dhe nuk kanë komunikim. Profesor Drejtori, në atë ekspozet të shkurtër me shumë vlerë që i bëri historisë së arsimit profesional në Shqipëri, që është nga koha e Mbretërit Zog dhe në sistemit monist, unë dua të rikujtoj të gjithëve që të paktën Elbasani kishte një përvojë shumë të mirë të shkollimit profesional nga vitet 80 deri në 90, sepse jemi dëshmitar të shkollave profesionale që kemi në dalje të qytetit. Por me thënë drejtën në atë shkollë, siç ju e cekët, dërgoshin kategori nxënësish jo me mesatare të lartë, por ato që nuk fitonin shkollën e lartë në mësuesi, në mjekësi, në drejtësi, dhe profesionet që kishte shkolla industriale ishin shumë të pakta. Shumë të pakta, dhe për vetë edhe sistemi i cili nuk nxiste profesionin e berberit, të kuzhinierit, të këpucarit, aty mësoj thjesht me shumë shërbim të ish metalurgjisë, mekanik, gjenerik, diçka e tillë, pra ishin të kushtozuar dhe ishte. Prandaj thashë nuk ka qenë funksion të zhvillimit. Nuk ka qenë funksion të zhvillimit, por në komunitar të industrisë. Ishin funksion të industrisë. Ne e dim fatin asaj industrisë. Ishin thjesht punëtor. Po. Unë jo më lartë se dje, bashkë me gazetarët e televizionit Skamba dhe Ftuar në japi edhe pamje shoqëruese, unë kam vizituar qendrën tuaj. Vite më parë
kisha qenë aty si gazetar, më ka bërë përshtypje dhe më la shumë mbresa një qendër e arsimit profesional që ishte më e pastër se sa një spital. Edhe një staf shumë i përkushtuar, qoftë instruktorët, qoftë dhe administrata, doja të dija këtyre kërkesave që janë 1000 ca, edhe 400-500 kursantëve që ato vazhdojnë, cili është stafi që i përgjigjet aftësimit të tyre në degë të ndryshme. Ftuari në hapi pamjet që ne kemi bërë, ndërkohë që ne edhe komentojmë. Stafi juaj, përzgjedhja e stafit për të përgjigjur kërkesave të profesioneve. Fatmirësisht kemi specialistë mirë, të fushëm, me eksperiencë, mund të dalloj 3, por pa dashur të tregojmë pa drejt me tjerët. Ai është për sa i përket të mekanikës auto, që dhe elektroauto. Në kursin e kuzhinierisë kemi aty specialistë mirë, por gjithashtu edhe në kursin elektrik për instalues elektrik ose instalues rrjeti, gjithashtu. Pa lënë pas dorës, sikurse edhe kurset hidraulike e tjerë, jemi 31 instruktorë që kemi aty dhe një staf për 12 persona, specialist dhe staf drejtues, që i përgjigjet këtyre nevojave. Padyshim që kemi nevojë ose duam gjithmonë të arrijmë. Pra kemi pamjet që ne kemi marrë gjatë kurseve që zhvillohen aty qendër. Duam që të jemi gjithmonë në maksimumin tonë dhe të jemi gjithmonë në atë që quhet të prodhojmë ose të nxjerrim njerëz të aftë për punë, sepse në fund fare qëllimi nuk është thjesht kryerja e kursit ose certifikimi, por qëllimi jonë është të nxjerrim ose të kemi kursantë që janë të aftë në tregun e punës dhe fal bashkëpunimit me biznesin dhe sidomos në sektorin e shërbimeve, ai kuzhinës sidomos, aty kemi dhe suksesin më të madh ku kemi disa të punësuar në bizneset, restorantet. Unë do t'i kthehem dhe herë, do të referohem përsëri profesor Drejtorit, që tha, a i përgjigjet qendra arsimit profesional me teknologjinë që dhe në punë për kursantët, teknologjisë sot moderne. Më bërë përshtypje një nga instruktorët tuaj tek kabineti elektrik, që më tha të mos filmojmë këto sepse janë pajisjet të skalurës, është një grup pajisës të reja, moderne, edhe me thanë drejtin kur i pash edhe nuk i kuptoja. Shumë e vërtetë. Për fat mirë, ato pajisje kanë ardhur si rrjedhoje një projekti të madh i financuar nga Bashkimi Evropian në kuadër të formimit të qendrës shumë funksionale të qytetit Elbasanit, dhe ne na vjen mirë që kanë ardhur këto, ku ato mund të stimulojnë realisht montimit dhe realisht si është një rrjet elektrik ku ato mund të punojnë aty ka disa skema në dru, në hekër ose në beton, dhe është shumë gjë e mirë dhe rezultatin kursanti e shef po aty, gjithashtu pajisje që në erdhën për elektroautën, ku dhe ato mund të stimulojnë po aty si menaxhohet kjo dhe si dallohen defekt dhe më pas si të riparohen ato. Jeni qendra më e madhe e Shqipëri. Më vjen mirë që Elbasani dhe me sa di unë jo vetëm Elbasani, por edhe rrethet e tjera të qarkut, aty kanë sjell kursant dhe më thatë që keni 1000-1020 kërkesa. Ndërkohë që keni vetëm 400-500 kursant. Nuk jeni të mundur që ju të përmbushni kërkesat e qytetarëve dhe të rinjve për të aftësuar aty. Është mungesë stafi apo është pamundësi? Është e para është kabinetet, pra laboratorët nuk janë të mjaftueshëm. Pastaj stafi, po burimet njerëzore janë më të thjeshta për të rekrutuar, po kabinetet janë kryesor, por një pjesë e këtyre të regjistruarve dhe e kanë kryer kurset. Pra dhe e kanë përfunduar. Fatkeqësisht kemi edhe në pritje një numër të madh dhe shpresoj shpejt t'i kalojmë këto. Gjë të mirë që munduam dhe sidomos për bashkitë e qarkut të Elbasanit është që të hapim kurse pra qendra në këto bashki. Siç është ajo që sapo
inauguruam, le të them, javën e kaluar në qytetin e Gramshit për instalues elektrik, ku ishte një kërkesë e punë kërkuesve të dignitetit, pra nuk ishte një kurs i hapur, le të them, me planifikim, por punë kërkuesit e kërkuan atë dhe ishte do të propozoj drejtoresën e zyrës punës Gramshit, që ishte një iniciativë e saj që të hapin kursin aty dhe pikërisht kjo për të ardhur shumë pranë njerëzve, punë kërkuesve të cilët kanë aty, por dhe për të shmangur këtë mungesë, le të themi, hapësirash dhe bizneset e zonës janë më të afërt dhe ajo që ne duam të bëjmë është që siç kemi një projekt, besoj që do realizohet shpejt në qytetin e Peqinit, që aty nuk do të hapim me qendrën veç, por duam që këtë kurs të hapim pikërisht në ambientin e këtij biznesi, për sa i përket metalpres ose metalpërpunuesve, shumë e kërkuar kjo, pikërisht në ambientin e këtij biznesi që këto kursantë të kenë mundësinë drejt për drejt dhe ta prekin më një herë, për atë që tha profesori përpara, që mos jetë shkolla dhe biznesi shumë larg, por të jenë pothuajse e njëjta gjë, sepse ky kursant duhet të mos pengohet më, dhe kjo është dhe nisma e qeverisë dhe gjithë kjo që po bëhet është pikërisht t'i shkurtohen afatet, t'i sheshohen gjithë pengesat, gjithë barrierat që të njerëz të punësohen sa më shpejt. Shpresojmë të arrijmë dhe këtë në qytetin e Peqinit, por dhe bashkitë e tjera, unë do t'i ftoj ato që janë atje, por edhe me nismën tonë edhe do të mundohemi t'i japim edhe atje që t'i shkurtojmë të largësitë. Vetë numri i madh i atyre që kërkojnë të registrohen apo janë regjistruar apo kanë mbaruar kurset aty, më jep optimizmin e pozitivitetit tek kategoritë të rinore, të ri dhe të rejat, të cilat tashmë nuk kanë atë kompleksin apo mentalitetin që njeriu i riu, djalë apo vajza duhet të shkollohet për të bërë inxhinier, pedagog, mjek e diçka tjetër, por duhet të punoj apo duhet të aftësohet edhe në zanata apo në profesione të ndryshme që i shërbejnë atij vetë punësimit të tij dhe tregut të punës sot që Elbasani fatmirësisht për të gjitha zërat tuaj që ju keni hapur ka një treg goxha thithës të këtyre punojësve që janë të aftësuar nga ana profesionale. Dhe kjo është diçka shumë pozitive, sepse jemi mësuar me kamarier pa mësu ç'është shërbimi dhe kultura e tregtimit, apo kuzhinier, apo berber, apo rrobaqepës, apo kpucar, gjë që herë edhe në media flitet ku janë kpucarët, ku janë berberët, iku mosha e vjetër, që ato mund të kenë dalë në pension. Prindi shumë prej tyre kanë dashur që këtë profesion të japin fëmijës nga praktika që ka ai, po të japin fëmijës nëpërmjet trajtimit dhe mësimit që më bëjnë në qendër sociale. Profesor? Pa diskutim. Puna që u bëhet sot në qendrën e formimit profesional, nga një bisedë që kam pas me drejtorin para disa kohësh, është pjesë e një projekti dhe strategjie të madhe të qeverisë që lidhet dhe me formimin profesional, edhe me punësimin. Në këtë strategji të madhe, formimi profesional është një nga hallkat kyçe. Ajo që mua më shqetëson dhe du ta ndaj me teleshikuesin, me juve është frika që ne ndjejmë se mos na ndodh i njëjti fenomen që na ndodh me profesionet e tjera. Që thot, me shumë profesione, me gjimnazistët ne po na ndodh që i përgatisim ne, dalin shumë mirë dhe pastaj shkojnë dhe këtë kontribut e japin në vende të tjera. Me infermierët na ndodh që i përgatisim ne, me mjekët, i përgatisim ne si shtet, dhe shkojnë dhe japin kontributin në vende të tjera. Duhen krijuar dhe iniciativa të tjera, nxitës të tjerë, për te një programi të thjesht për hidraulik apo rrobaqepës apo pastiqer dhe kuzhinier, që duhen krijuar iniciativa që dhe skema që ky arsimim, kjo dije që u morë, këto shprehje që u morën, të rishërbejnë po në vendin ku u morën, të rikthehen. Nëse ne krijojmë kurse dhe njerëzit ikin jashtë, ne i kemi bërë shërbim individëve, por jo shoqërisë. Që ne t'i bëjmë shërbim shoqërisë, duhet të shoqërohet e gjithë kjo përgatitje profesionale dhe ky projekt për arsim profesional me incentivat që njerëzit të vazhdojnë të kontribuojnë këtu. Drejtor, e shifni, e shikoni si sfidë që
juve managjoni edhe një qendër profesionale në Gramsh, pritet managjoni një qendër profesionale, kam përshtypjen në Peqin, dhe së shpejti ju si institucion do të managjoni, do t'jeni pjesë e menaxhimit të dy institucioneve me një traditë historike dhe kontributet të jashtëzakonshme në Shqipëri, që janë dy shkollat tona profesionale. Si do ndjeheni? Kjo në radhë parë është një përgjegjësi, por duke pasur atë klimën bashkëpunuese që duhet instalohet dhe po instalohet, besoj që nevoja dhe dëshira e njerëzve dhe kursantëve për të pajisur me këto aftësi do të na bëjë më të lehtë këtë gjë. Sfida kryesore është në zhvillimin dhe në modernizimin e kurrikulave sipas standardeve që janë sot bashkëkohore, por ne do të besojmë pak më shumë tek njerëzit. Nga cila linjë varet varet Drejtoria e Formimit Profesional? Drejtoria e Formimit Profesional është varet nga shërbimi kombëtar i punësimit, që varet nga Ministria e Ekonomisë dhe Financave. Jam gjithmonë jo rehat me idenë që dy shkolla me shumë rëndësi dhe gjimnaze me shumë njerëz, por dhe me shumë peshë në jetën e qytetit, do të jenë në duart e një ministrie e cila është eksperte për gjëra të tjera. Si do të zgjidhet çështja e menaxhimit të ekspertëve që do të japin mësim? Natyrisht, ky është një projekt dhe ju nuk pritet që ta keni ju përgjigjen. Unë do doja komentin tuaj. Ajo që unë besoj është që ekonomia i prodhon vendet e punës, financa i prodhon vendet e punës, dhe unë e quaj shans, le të themi, për punësimin dhe për qendrat profesionale që janë pjesë e kësaj ministrie, duke qenë dhe kjo ministria me peshë, le ta themi, ose që ka buxhetin. Dhe le të themi që punësimi ose aftësimi profesional dhe formimi profesional do të jetë pak më të favorizuar në kuadër të kësaj mbështetje të kësaj ministrie. Dhe ekonomia ka me të vërtet fitimin ose që është për bizneset maksimizimi i fitimit, por punësimi është ai që intereson, le të themi, qeverisë dhe shoqërisë. Punësimi dhe vetë punësimi. Patjetër, pra punësimi dhe vetë punësimi dhe aftësimi për punë. Unë do të kujtoja një kronikë televizive në cilin ka qenë para pak kohësh vetë kryeministri, kur doli dhe ishte paradoksale që një biznes kishte marrë saldator nga Tajlanda. Ky është paradoks. Nuk po të flasësh sot, kur të paktën e Elbasanit dhe më gjerë nuk i kanë munguar saldatorët, qoftë me arsim të mesëm për saldator, qoftë dhe të praktikuar si saldator. Po sot koha ka ndryshuar, pra, ky saldator përgatitet te qendra juaj. Në mas ka marrë gjimnazin, ka marrë shkollë tjetër dhe vjen të marrësh saldator nga një vend kaq i largët, sepse nuk kemi, është për të vendur në kokë. Kjo mund të ketë arsye të tjera, normale. Kur tegu i punës e thith salatorin. Kjo mund të ketë arsye të tjera, por që çfarëdo që jenë arsyet, na çojë tek shqetësimi. Çdo të bëjmë ne me këto që po mbarojnë arsimin profesional. Do të lejojmë mbasi këto të kualifikohen, do të lejojmë që një kompani tajlandeze të sjellë jo vetëm investimin, po të sjellë dhe punëtorët, apo do t'i kemi këto gati dhe do t'i imponohemi kompanisë tajlandeze prit një herë ke detyrime punësimin e këtë vend, ke detyrime këtu për zhvillimin e komunitetit. Kjo është politikë qeveritare atëherë. Pikërisht këtë po e bën shërbimi kombëtar i punësimit, këtë po bën realisht, dhe ka një bashkëpunim sidomos me kompanitë e huaja ose biznesin e huaj që vepron në Shqipëri, ka një bashkëpunim shumë të mirë me zyrën e punës, do thotë për rekrutimin e punonjësve atje, gjë që le për dëshiruar për biznesin vendas në këtë drejtim. Ajo është dhe një detyrim, besoj në kontratat që këto kanë shteti me kompaninë e huaj. Që me kompaninë dhe të punësoj. Por që vjen si zinxhir, pra marrëveshja do të kërkuar mbasi ne të kemi gati njerëzit. Po të keni të përgatitur. Të kemi të përgatitur. Se ju i merrni nga zyra e punës apo do vinë direkt në qendrën e formimit personal? Janë dhe dy, përveç këtyre që janë po të dyja janë dhe ato që janë vinë nga zyra e punës që janë pa punë për moment, punë kërkues dhe duan të aftësohen sepse mendohet që tregu i punës
nuk integrohen dot për shkak të formimit të tyre, po ashtu dhe ato që duan në vullnetarisht të vinë aty dhe Pash që kishe shumë vajza dhe djemë nga shumë shatra. Këto paguajnë, apo vetë qendra ka mundësi ti mësoj, ti praktikoj pa pagesë? Pa pagesë janë po prapë të dyja, po tarifa është minimale, le të themi, për sa i përket kostove që ka. Kryesisht janë kërkues pa punë përfitojnë shërbimi pa pagesë, kurse ato që vinë në vullnetare, ato paguajnë tarifë minimale, le të themi 3.000 lekë ose 4.000 lekë të reja për gjithë kursin. Le të hedhemi tek një problem tjetër. Mbaron ky kurs për të aftësuar në profesione të ndryshme. Ju i jepni një dëshmi me vete. Dëshmi zyrtare që tregon çka ka mbaruar një djalë, një vajzë apo një person në qendrën e formimit profesional. Që vlerë ka kjo certifikat që merret? Vlera që ka ajo është e rëndësishme si certifikat dhe fatmirësisht ajo po kërkohet tani më dhe në dokumentet e punësimit që kërkuesit dorëzojnë. Pyetja është më e thellë, nuk është kaq e thjeshtë, sepse nuk bën pyetje kurtë thjeshta. A është akredituar nga institucionet ndërkombëtare? Nga institucionet ndërkombëtare nuk është akredituar. Apo punohet në këtë drejtim? Punohet, po siç e thatë në ju, ne nuk po punojmë sot që të nxjerrim pra profesionistë për tregun e jashtëm dhe ne duhet për tregun e brendshëm. Dhe s'kemi pse i akreditojmë. Ajo është akreditimi ka bëjë me cilësinë e punës që ti bën. Po, jo, akreditimi është cilësia e punës është sepse standardet tashmë janë ato të BE-s ose Zvicrës që janë në krye të kësaj. Mësova një fakt. Nga instruktorët tuaj. Një pjesë për atyre që kanë mbaruar periudhën e aftësimit profesional në profesione të ndryshme, kanë filluar punë ose janë vetë punësuar me këtë certifikat, ose kanë filluar punë në biznes me këtë certifikat, dhe jo pak prej tyre, sipas instruktorëve që unë kanë folur, kanë filluar punë jashtë vendit si emigrant të formuar nga ana profesionale, po me atë certifikat. Po. Kjo ishte qëllimi i pyetjes time. Vërtet, po. Pavarësisht se nuk mund të jetë akredituar, por me certifikat dhënë nga zyra ose nga qendra juaj e aftësimit profesional, kanë emigruar dhe kanë filluar punë në shtetet e ndryshme europiane. Patjetër, kanë gjithë tagrin dhe gjithë rëndësinë e certifikatit, sepse është qendra dhe instruktorët janë serioz, duke zhvilluar kurse në mënyrë serioze, ato padyshim që arrin nivele të larta të aftësimit. Nuk mund ta themi 100% për të gjithë kursantët, sepse dha aty pastaj certifikata ka 2 nivele të cilat dallohen, ta themi këtë. Por ne na vjen mirë që kjo certifikat, kjo qendër e ka këtë mundësi dhe kërkohet kjo certifikat. Ne kemi disa biznese që na kërkojnë njerëz të certifikuar nga ne, siç janë për saldatorët që është një kërkesë ose për punimin metalik tashmë ka një kërkesë shumë të madhe dhe kjo është ajo ndryshimi asaj kulturës që ju thatë pak më parë. Pra biznesi e kërkon të certifikuar, institucionet ose kompanitë shtetërore e kërkojnë të certifikuar, po ashtu dhe kompanitë e huaja që veprojnë në vendin tonë ose në vendet e tjera, padyshim që duan njerëz të certifikuar. Duke mësuar që nga qendra juaj dalin me qindra të ri dhe të reja të aftësuar për një profesion të caktuar, unë do të sugjeroja organeve kompetente, që nga zyrat tatimore, që nga institucionet e tjera, që kontrollojnë të punësuarit, ose të vetë punësuarit, sepse akoma në shumë bizneset të ndryshme, apo në parukeri, apo në kuzhina, hynë njerëz që nuk kanë marrë aftësimin bazë profesional nga kjo qendër. S'duhet pranoj njëri po, sepse në të drejtim merr më shumë vlerë edhe qendra aftësimit profesional, edhe këto njerëz që certifikohen aty, edhe shkojnë e punësohen mbi bazën edhe kërkesës që mund të ketë X biznes apo ai vetë, por të paktën kanë certifikatën e aftësimit profesional me vete, sepse në shumë biznese të vogla, të profesione të ndryshme, janë punësuar njerëz kjo dhe të familjes që nuk kanë certifikatën e aftësimit profesional. Atë shkojnë drejt një sfide tjetër.
të gjeneratës për të punësuar apo për të vetë punësuar? Pa diskutim, ju ndoshta edhe duke mbyllur emisionin sapo bët një thirrje që njerëzit jo vetëm ti kuptojnë vlerën këtij kualifikimi, por dhe ta kërkojnë këtë kualifikim jo vetëm ai që do të arsimohet, por dhe ai që punson dikë. Unë do të bëja një koment personal. Unë jam pedagog në universitet prej 20 vitesh dhe besoj ato që më njohin e dinë që unë i dua studentët e mi dhe dua dhe universitetin. Dhe më vjen shpesh herë të bëj thirrje që njerëzit regjistrohen sa më shumë në Universitetin e Elbasanit. E kam fjalën për gjimnazistët. Por nga përvoja ime personale për 20 vitesh vërej që ashtu siç kemi studentë shumë të talentuar për degën që ata kanë zgjedhur dhe ku ne japim mësim, ne kemi disa studentë, duke i njohur, e kanë kuptuar këtë, që mund të bënin shumë mirë degët profesionale, degët që ofrohen nga shkollat profesionale dhe nga shkollat e larta profesionale, por që arsimimi duhet fillojë nga shkolla e mesme profesionale, do të jepnin shumë më tepër atje, do të ishin shumë më të nevojshëm për shoqërinë atje. Natyrisht dhe për shkak të kozgjatjes së arsimit do t'i kushtonte më pak shkolla atje, si dhe do të investonin në një gjë që ky investim do të rikthehej menjëherë në familjet e tyre. Unë ja bëj thirrjen e pjesëmarrjes dhe regjistrimit në shkollat profesionale të gjithë gjimnazistëve, fillimisht i bëj thirrje të njohin vetveten, të njohin tregun, të njohin ku ata duan të jenë të domosdoshëm. Dhe nëse arsimohesh në zanate, është e sigurt që je gjithmonë i domosdoshëm. Qysh nga koha e Romës lashtë dhe deri në kohët e sotshme që janë kohët e internetit. Unë jam një dënka të apelit tuaj për masën e rinisë qytetit të Elbasanit, të Pekinit, të Gramshit, të Librazhit. Jeta nuk ndërtohet vetëm duke bërë mjek, pedagog, mësues apo diçka jurist. Jurist. Jeta ndërtohet aq më mirë kur ti ke marrë profesionin, qoftë trupaqepës, qoftë saldator, qoftë berber, qoftë punonjës social. Natyrisht që të gjitha këto kurse personale të kenë ndërthuren me gjuhën e huaj dhe shumë pozitive. Dhe me teknologjinë. Ndaj të gjithë gjimnazistët nuk kanë pse të trokasin apo të rinë radhë po të regjistruar në universitet, sepse tregu i punës nuk mund të japi mundësi atyre të punësohen mas marimit të universitetit. Tregu i punës sot është më shumë i hapur në të gjitha ju shërbimet që bëni si qendër. Unë ju falenderoj, Indrit, nëse keni mesazh për të gjithë qytetarët e Elbasanit. Ju falenderoj për mundësinë. Ajo që do të thoja dhe që dua ta them gjithmonë është që pavarësisht profesionit që zgjedh, ai do të ketë ambicion të jetë më i miri. Dhe më i miri qoftë në profesione si mjek ose jurist, por edhe në profesione të tilla si hidraulik apo elektricist, e rëndësishme dhe ambicia e çdo njeriu do të jetë më i mirë në atë profesion. Dhe vetëm kështu do ketë dhe suksesin e tij, do ketë dhe shpërblimin financiar, por dhe atë shoqëror. Do bish më i shoqëror. Ajo që neve duam ose unë dua tani si drejtori i sapo emëruar është që të kemi një bashkëpunim institucionale më intensiv me të gjithë institucionet për të trajnuar dhe certifikuar të gjithë punonjësit që janë atje. Gjithashtu një bashkëpunim me biznesin është i vazhdueshëm, por më intensiv do të ishte më mirë dhe të zhvilloj më shumë praktika në këto biznese për t'i afruar më tej. Por unë si vi nga shoqëria civile dhe këtu do t'i bëj thirrje dhe donatorëve ose le themi shoqatave të shoqërisë civile dhe atyre që janë më aktiv në sektorin e arsimit profesional, kjo qendër do të gjejë një bashkëpunim të plotë dhe janë të mirë pritur, sidomos ato që kanë më shumë nevojë për çështjen e këshillimit dhe trajnimit të punëkërkuesve. Sektori i shërbimit, ne nuk e cekëm, sektori i shërbimit duhet thotë për kamariet, sektori i shërbimit dhe i turizmit, sidomos edhe me projektin e qimshatrave, po edhe me projekte dhe mundësitë e subvencione për agroturizmin, gjithashtu kërkon dhe ai aftësim shtesë për këtë sektor kaq të rëndësishëm, le themi Gramshi, le themi Belçi, por edhe zona e Elbasanit, Funari apo Gjinari e kërkon një gjë të tillë dhe ne do mundohemi të japim sa më shpejt këtë mundësi. Pra, ju jeni sinkron me tregun e punës sot. Po, ajo që dua të them unë është një gërshetim midis trajnimit sistematik, ai që është bazë në tradicionale,
dhe një përgjigje shumë e shpejtë për atë që tregon tregu i punës dhe një ndjeshmëri ndaj investitorit të ri që vjen në qarkun tonë. Se pikërisht ky investitor, ky është ai punëdhënësi kryesor dhe pikërisht këtij duhet dhe t'i përgjigjemi ne që punkërkuesit të jenë më të shpejtë. Të nderuar shikues, këtu janë minutat e fundit të emisionit tonë. Ishim sot me drejtorin e qendrës rajonale të arsimit profesional, zotin Indrit Abdiaj, bashkë me profesorin e Universitetit të Elbasanit dhe gazetarin e të Qifja. Trajtuam një problem që është më shumë në interesin tuaj, për tonë si shoqëri, si komunitet, sepse Elbasani duke pasur traditën e shkollave profesionale, tashme ka thyer dhe një mentalitet që herë shmarë si risi e kohës, që në jetë punohet edhe me arsim të lartë, edhe me arsim të mesëm, por në jetë punohet aq më mirë, sepse vetë sistemi ku ne jetojmë sot në kapitalizëm, tregu i punës kërkon profesione. Profesione të jeni të qendra e arsimit profesional në Elbasan. Faleminderit të gjithë shikuesve që na kanë ndjekur. Miru takofshim në emisionin e ditës së hënë, kur do të ftojmë një personalitet shumë të shuar të Elbasanit. Gjëra të tjerë, miru pafshim, faleminderit. Faleminderit shumë.